Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se takohemi në emisionin në Thjezën Uskanës. Në këtë emision do flasim për ngjarjet e fundit në Kuvend. Do flasim për atë sa përfunduan këto ngjarje apo do të kenë vazhdimsi. Se pikrisht u sulmua krilër PDSH-s Zjadin Sela, për të diskutuar këto pika të ftuar kam Arif Selamin, kryetari i degës së LR PDSH-s në qytetin e Tetovës. Zoti Selami, mirë se erdhët në hapësirën e televizionit Uskana. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Fillimisht do e fillojmë këtë bashkëbisedimin e pjeqe, domethënë si komentoni ngjarjet e fundit të dhunshme në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Po, pikë së pari, desha të them se kjo që ndodhi paka shumë ishte pritshme se një gjë e tillë do të ndodhe. Se do ndodhe pikërisht në parlamentin, në vendin ku është një ndër institucionet më të sigurta dhe institucioni ligjdhënës i Republikës së Maqedonisë, do të ndodhe një gjë e tillë askush nuk e ka parashikuar. Incidenti ndodhi pas qiroj situatën aktuale e cila mbretëron kohëve të fundit, apre nga afera e përgjimeve që kreu LSDM-s gati tash afër 2 vite më tepër, që të njëjtat i publikoi dhe prej ati momenti ne jemi duke përjetuar një situatë të pa si të them, të tolerueshme apo të pa nga gjithë qytetarët e Maqedonisë, një situatë që nuk durohështë më. Ishtë një të meri vërtet, atë që e panë të gjithë, se si ndodhi, pse ndodhi, kush ishin të sulmuar, mendoj se opinionit tash disa ditë me radhë është duke folur dhe të them të drejtën. Të gjej të zbarë të rast. Të them të drejtën, se cili prej opinioneve të ndryshme të qytetarve, gati se them është duke, është e për afërt ma që ndodhen edhe ne që vazhdimisht po e analizojmë një situatë të tillë. Kjo duket se është ishte organizuar. Pikërisht ishte organizuar nga ata të cilët janë shkuarje nga... Mendoni se organizatori gjithsa është vëmëro të pëmëneja, për ka edhe qarqet të ndryshme, të cilët që në kontribu, dhe më thënë, këtë përgatitin e këti skenari? Po, pikërisht atë desha të them, se në krye të këti organizimi, që qëndron Grujevski me Mjallkovin, dhe ato kanë qenë njerëzit të cilët kanë porositur një gjithë të tilë, nërsa realizuos të kësaj situate, apo të këtit meri, ishin zoti Mitko Qafkov dhe krye parlamentari dritë tashëm, Veljanovski. Ata ishin brenda, ose njerëzit e tyre, gjithësisht edhe ndi nga deputetet e vëmëro dëpëmënesk, ndërsa realizuos të gjithë këtit meri ishin huliganët të cilët janë protestuasit dhe huliganët, kryesisht kanë qenë huliganë me dosje të majme kriminelle. Në Kuvend u sulmuan të gjithë deputetet, dhe më thënë, në fakt, në Kuvend nuk u sulmuan të gjithë deputetet, pra, a mendoni se kishte një target se kush duhet të sulmuan dhe kush jo? Po, unë mendoj se gjatë këti organizimi, edhe gjithë këti organizimi ka qenë me të vetëmin qëllim që targetet kanë qenë të caktuara, para prakisht. Ata kanë qenë di targetet kryesore, ka qenë zoti Zaev dhe zoti kryetari i jonë i Lëvizjes për Reforma, zoti Zjadin Sela. Pse kanë qenë këta të targetuar? Sepse atë që përmendëm më herët, zoti Zaev me zbardhjen e mënyrës funksionimit të qeverisjes të dritashme të zotit Nikola Grujevski dhe dhe grupit të ti, të bandës të ti, ndërsa kryetarit jonë ka qenë si target për shkak se të qëndrimeve të ti të drejta dhe konsekuente gjatë gjithë kohës, dhe një gjithë të tilë të cilët dërisot asë një nga liderët partijak nuk e kanë thënë ashtu troq, vetëm se kryetari Zjadin Sela, sepse është i tilë, gjithmonë
të vërtetën e thot në sy, pa marë parasysh ku, në rrugë apo në parlament, dhe gjatë gjithë emisioneve të cilat janë përcjellur, po edhe gjatë kampanjës, gjatë Insele ka mbajtë të njëjtin qëndrim, prandaj dhe si tilla ka qenë një ndër targetet nga pala, nuk do kisha thënë Maqedonase, po pala e VMRO-s e cilës cila nuk i konvenon që ta dorëzoj këtë qeverisje në të cilën ajo është zhytur shumë thellë në krim dhe korrupsion, edhe gjen një target nga i cili ai do mundohet të shpëtoj vetë veten. Pra, për të shpëtuar vetë veten, ai është i gatshëm që ta flijojë gjithë Maqedoninë. A dihështë se flijimi i Maqedonisë bëhet vetëm nëpërmjet inskenimeve të problemeve ndërëtnike. Në një intervistë, dhe më thonë, kryetari i VMRO DVMS Nikola Gruevski deklaroj se në një farë mënyrë arsjetoj sulmin nda i kreut të lërë përdeshtë Zjadin Sela, duke thonë se kohët të fundi, dhe më thonë, Zjadin Sela ka provoku me deklaratet e ti nda i poplit Maqedonas. Mendoni se në të vërtet ka provoku apo... Unë pikërisht e ceka, para prakisht, mendoj se të njëtë në gjë që ju po ma parashtroni si pyetje, ajo është e vërteta, të cilën në mënyrën e vetë e ka thënë Zoti Sela, dhe asë njëherë të njëjtës nuk i është larguar, për shkak se në të gjithë mendojmë se ajo është një e vërtetë. Më kujtohet edhe në emisionin e fundit që ishte me një gazetare Mladeno, s'kam duket se, edhe më kujtohet shumë bukur e elaboroj mënyrën se si mendon kryetarin, përshkak se asaj tha nëse si mendoni ju, pajtoheni me definimin ton, shumë gjuhës ton, amtare, si gjuhë Shqipe, nëse ju pajtoheni, për shembull, gjuha jon amtare, Shqipe, të quhet gjuha e 20% që flet një gjuhë tjetër që është ndryshe prej maqedonishtes. Ajo tha, po në rregull është. E pa tha, nëse është ajo në rregull, atëherë unë s'kam çka të flas me ju. Dhe ju vazhdoni të na trajtoni ashtu. Faktikisht ju mohoni diçka që është e drejtë, e jona. Edhe kur ju thoni faktikisht për atë histori të cilën ju na keni mësuar, ne ua themi se ju jeni pjesë e popullatës slave të cilët kanë filluar me ndynjet e tyre nga shekullin e 6 deri në fund të shekullit të 7, edhe ne kemi pranuar si të tillë dhe e kemi mësuar nëpër librat tuaja. Dhe sot vini edhe thoni se ju jeni Maqedonas edhe unë pajtohem përsëri në rregull, edhe unë Maqedonas do t'ju tharas, por mos më mohat diçka timen që është e drejtë edhe e shejt. Dhe prandaj këto qëndrime nuk është rastisht edhe fjala popullore që thotë nëse do të krijosh armi që thuaj të vërtetë. Gjithmonë e vërteta. Pra sipas jush e vërteta që ka dhënë Konsedin Sela ka ndikuar në gjithat eskalim të situatës që më në fund, domethënë dëmtoi edhe shëndetin e kryetarit të LRPDSH-s. Si është shëndeti i kryetarit të LRPDSH-s, sepse lart poshtë keni një qendrim që mos dini nëpër mediumin, mos flisni? Po, ne jemi gjatë gjithë kohës aty, rrotullohemi, vin njerëz, shumë njerëz vin, edhe mundohemi që të gjithë njerëzit t'i presim edhe t'i përcjellim në mënyrën më të mirë të mundshëm, edhe t'i informojmë për gjendjen shëndetësore të kryetarit tonë. Ai për momentin është në gjendje shumë të mirë. Unë çdo ditë marr në telefon me zotrin Taravarin, që e falenderoj përzemërsisht për shkak se ai ka bërë komunikimin dhe ka bërë informimin për gjendje shëndetësore të Zotit Sela në mënirë perfekte dhe ka bë apel deri të qytetarët tonë, deri të ithtarët, po edhe njerës neutral të cilët gjatë gjithë kohës më komunikojnë mua që të vinë të shohen, por unë këtu edhe para jush do të them se unë endes fotë kësaj dite nuk kam hi të shohë kryetarin, për shkak se du të ujap shembul të gjithë në ndekve të tetovës, për shkak se për dërisa unë nuk dua të futem ati që konsideroj se shërimi ti sa më shpetë shumë më i rëndësishëm se sa unë të futëm ati, për shkak se për mua është ligj fjala e mjekëve profesionist të cilët janë në mbikëqyrje të shëndetit të kryetarit. Ato ngjarjet, domethënë të dhunshme në akendim të gjithëve, sidomos domethënë shëndeti, domethënë gjendja e zotrit Selës në ato momente në kuvente dhe një fotografi që u publikoi i mbuluar me gjak. Si në ato momente si u ndjetët ju si pjesi e LRPDSH-s dhe si kryetari i degës së Tetovës së LRPDSH-s? Unë nuk mendoj se
ndjenjat të tillë të cilat unë kam pasur, nuk ka pas njëri shqiptar I jo vetëm I Republikës së Maqedonisë, po I gjitha trojeve shqiptare. Për shkak se zotri Sela ka qenë atëherë të gjithëve. Në atë moment ka qenë të gjithëve, sepse zotri Sela bashkë me zotri Zaevin ishin di fliuesit tan për të drejtat, për liritë dhe mundësinë e një funksionimi normal të shtetit. Ata të di së bashku u solidarizuan me njëri tjetrin. Dhe ne, atë njëri aty, e kemi pas të vetmi shqiptar I cili ka qenë I sulmuar, dhe ai ka që përfaqësu të gjithë shqiptarët në atë vend. Po, edhe unë besoj se, jo vetëm ne, si lëvizje, që e kemi si kryetarin, si prisin tonë, unë besoj se çdo shqiptar është ngjetur shumë keq në ato pamjet të trishtuara që kemi pa. Deputetet e Lëvizjes Pesa braktisën kuvendin pak më herët se me fillon qarja. Fakt, deputetet e Bëdisi ishin brenda mirë po nuk u sulmuan. Mendoni se kanë qenë të informuar rreth ngjarjeve që do të ndodhin? Unë nuk kam informata të tilla, në bazë të asaj që kemi pa, po sigurisht që të pasojnë analizat të ndryshme, edhe pastaj sigurisht të do kërkojnë përgjegjësi. Lëvizja Besa e patë se pat një rëmuj informatash edhe të ndryshme, dezinformatash, ato edhe s'ka marrë pjesë gjatë seancës, ku është votuar zotri Tala Gjaferi. Mirë po, ato ishin aty, edhe vetëm se nuk kanë votuar, kështu që nga prezent që ishin 67, 61 kanë votuar pro, dhe zoti Ali Ameti nuk ka qenë aty, mrenda për shkaqet të cilat edhe zoti Zaev e tregoi. Janë informata të cilat I marim si blanko, për shkak se të tila na I kanë treguar. Po, pse për shembull të njëjtit nuk vazhduan në pres sallën, a është dash të jenë edhe ato aty, nuk mund të flas për shkak se nuk kam informata të tilla, mënyra se si funksionon parlamenti edhe nuk jam as edhe jurist, po besoj se do kemi informata të tillë, po do ngel çështje e tyre ato pse janë larguar në atë kohë ose pse nuk kanë ndëjtur është ato do duhet të prononcohen, më nuk është çështja ime që unë të përgjigjem një gjë të tillë. Jo rastësisht që po rrethohet pyetja pasi në opinion qarkullon shumë zërë dhe më shumë përplasje midis votuesve të BDI-s me Besën, LRPDSH-s me Besën dhe anasjelltas. Sa I ndihmoi, domethënë, në vend që të kërkohet fajtori, ai I cili e shkaktoi, në fakt opinioni I merreshte me diçka ditësore. Ne, ta them të drejtën, jemi përmbajtur në maksimum për shkak se për ne, për momentin, është shumë me rëndësi shërimi I komplet ose total I kryetarit tonë. Nuk kemi marrë me tashe thëma, mendoj mund të ketë, sigurisht që ka, se nuk mund të kontrollosh ndjenjat e njerëzve të cilët mbas atij momenti, edhe shpekulimeve, edhe mënyrës se si komunikohen. Mendoj, ne vërtet kemi nevojë për profesionalizëm gjithsesi edhe në për mediume. Gjatë gjithë kohës ne jemi dëshmitar se kemi mediume pro njërës ose pro tjetërës. Mënyrën se si ato I paraqesin problemet, pastaj popullata e ngrat ose popullata e njërës anë ose tjetërës anë. Bëhet viktimë. Bëhet viktimë dhe mundohen të hudhin fjalë njëra tjetërës. Unë nuk jam fut dhe asë që mendoj se ndo njëherë dhe futem, shkak se nuk është natyra ime, edhe dhe mundohemi gjithmonë atë energji pozitive të kanalizojmë drejt unifikimit të qasjes apo funksionimit tonë të drejt, të afërt me njëri tjetrin, edhe për shkak se problemet të cilët neve na sillen rreth kohë janë të përbashkëta dhe për të cilët ne kemi dalur në skenën politike, janë të njëjta dhe besoj se do gjejmë forcën që dhe mundohemi t'i tejkalojmë këto, si thatë, problemi është tjetër, ne meremi me diçka dytësore që nuk ngjan këto momente. Si e komentoni dhe si interpretoni, dhe më thënë, në ngjarje të atil, të ketë aq pak forca policore për uajtjen e sigurisë deputetëve? Po, shpeshen dëgjoj komentin
kur ndeshje futbolistike luan Shkëndija me Vardarin ka më shumë njësi. Policë e më pak. Prandaj dyshime as pak nuk ka se kjo ka qenë organizuar dhe është dashur bëhet e tillë. Më kujtohet një video ishte diku në 10 minuta, edhe momentin prej fillimi e paraqet edhe bash e vërejta një moment ku kur ishte turma para parlamentit atë jashta, edhe në moment kur u dha urdhni. Ndesh me muzika, ja, po në moment kur dha urdhni të gjithë policët që ishin në atë ballafaqim të parë në frontin e parë me turmën, u tërhoqën. Shumë interesant se duket të gjithë me njëherë. Faktikisht momentin kur është dhënë urdhni, edhe ato janë tërhjekur për shkak se kanë pas instruksione të tilla të bëjnë. Edhe prezenca e vogël e tyre me të njëjtin qëllim ka qenë. Do të thonë agimi i domethënë ministri i punëve të brendshmeve dhe deklaroi se nuk është zbatuar urdhri. Si është e mundshme domethënë një ministri të mos i zbatojë urdhri? Domethënë sa është fuqia e një ministri shqiptar? Domethënë këtu vjen pikëpyetja fuqia e një ministri shqiptar. Pikërisht këtu është problemi jonë. Ne gjithmonë kemi qenë të tillë. Gjithmonë kemi pritur dikush tjetër të na i bëjë punën tonë. Dhe asnjëherë kemi qenë vendimmarrës. Nuk i ka ndodhur vetëm Agim Nuhiut kjo, ka ndodhur edhe shumë ministrave të tjerë. Pikërisht në skenë kemi dashur që të vinë forca të reja, qasje tjetër, që të bëhemi edhe ne të Zot, asaj që ne e paguajmë, të asaj që ne e jetojmë, edhe të asaj që ne kemi të drejtë të ndryshojmë ashtu si neve na konvenon, pa më dëmtuar të tjerët. Nuk mundet të kemi ministër shqiptar i cili duhet të mbrojë popullin prej momenteve të tilla, të mos jetë prezent dhe mos t'i zbatoj urnat një njeri i cili është dasht pa tjetër me ligj t'i përgjigjet thirjeve të ti. Edhe ai del edhe thot se nuk ka qenë i kapshëm për thirjet e mija. Për mu, s'është e pranueshme një gjë e tillë. Të paktën, nëse unë do kisha qenë në vendin e ti, do kisha shku me veturën time, deri atje dhe do futesha, si minister për shkak se unë jam i tillë. Edhe sa do pak diçka do ndihmosha në atë. Po ka edhe diçka tjetër që unë ndoshta ta ceki më herët. Ministria e punëve të mbrendshme pësoj do ndryshime me pas marrëveshjes së përgjimës. Ministrinë e punëve të mbrendshme dhe disa ministri të tjera i mori SDSM-ja, atëri është Oliver Spasovski. Ai ndroi të gjithë komandantët, komandirët ose udhëhecit e disa sektorëve. Erdha Agim Nuhiu i kthejti të njëjtit të VMROs. Këtu ka diçka. Pra, ju me një fjalje lini dhe një faj, domethënë vetë ministrit. Po. Ndoshta të ishin ministrat e SDSM-s një gjë tillë, ndoshta nuk do të ndodhte. Kështu që ka shumë gjëra për të diskutuar. Ka dyshime që do duhet të shpalosen. Njëherë për gjithmonë të ulemi ne si shqiptar, bashkarisht të shohim pse gjithmonë ne ta hekim më trashën. Më thonë, a kishte një koordinim mes krijetarëve të partive, dhe më thonë, Zoran Zaevit, Zjadin Seles, Aliametit, që në atë ditë të shtonë forësat policore, pasi nga vëmëro dëvëneja kishte paralemrime se do të ketë eskalim të situatës. Pra, mos në një farë mënire, nuk u bashkuan mirë. Po, pajtohem, une, ashtu është, se patë paralemrime dhe krijetarë, Zoti Gruevski e paralemrojnë një gjë të tillë, nëse vazhdojnë të sillen kështu, do t'ju ndodh populli. Gjithashtu kishte paralemrim edhe nga njëri nga organizatorët e protestave, nëse ato tentojnë të bëjnë një hap të tillë për zgjedhjen e kryeparlamentarit, ne do futemi brenda, do t'ju ndodh populli. Pra kishte dy paralemrime, edhe ato të dyat ishin 2-3 ditë më duket më herët se të ndodh ajo ditë që ndodhi, ditën e hejte. Edhe mua vërtet më vjen për çudi nëse ju keni mundësi që të organizohani, nëse jo në përmjet të ministrit i cili nuk ka pesh aty, është dashtë të dihet. Nëse është ditë për zotri Aliametin, pse mos dihesh edhe për zotin Selën. Pra, ne duhet të funksionim si shqiptar bashkarisht, po edhe me zotin Zaev, se aty ngelen përsëri mbas çatire forcave të vogla të cilët mundoheshin t'i mbrojnë zotin Zaev dhe zotin Selën, ngelen vetëm di liderët, ishte zotin Zaev dhe zotin Selën,
të pambrojtur, edhe që e pësuan më se tepër mi. Ku dihet, zotëri Zjadini ishte ai që më pësoi më tepër për të gjithëve. Po target i drejtë për drejtë, atë që thash më herët, kanë qenë zoti Sela dhe zoti Zaev. Ata gjatë gjithë kohën kanë qenë të sulmuar, edhe gjatë gjithë kohës nuk e di, ka qenë një tmerr kur e shifshim gjithë ne se u vërsulën një grup i madh i huliganësh, të cilët nuk bëshin hesap se me çfarë që me çfarë mjetë të fortë sulmonin. Edhe pse nuk ishin në numër shumë të madh, pra mirë, po faktikisht mungoshin forcat policore, se nuk ishte një numër shumë i madh i protestuesve saqë të mund mos kontrolloheshin. Çfarë lloj dënimesh do të kërkoni për ata të cilët e shkaktuan gjithë këtë ngjarje, edhe pse dënimin duhet ta jep, domethënë, gjykatat pushteti gjithësor. Po, unë mendoj se edhe pse si jam jurista, që e thash edhe më herët, besojmë se në bazë të ligjit, në bazë të rregullave ligjore, do kërkojmë që dënimet e tilla të jenë maksimale. Normal. Ju jeni deputet. Ju keni imunitet. Imunitet, pra duhet të jeni mbrojtur. Edhe duhet të jeni të mbrojtur. Dikush i cili nuk e ka kryer punën e vet, patjetër të merret në përgjegjësi, duke nisur nga ministri. Përgjegjësia prej nga lart poshtë. Ata poshtë urdhnat i marrin nga lart. Edhe prandaj përgjegjësia duhet edhe ashtu edhe të kërkohet. Edhe besoj me kalimin e kësaj qeverisje, në një qeverisje reformuese, pa tjetër llogaridhe një të ketë. Së mund të ekzistoj shteti, një vend ku nuk sundon ligji, nuk ka shtet, s'ka jetë, prandaj mbi të gjitha do jetë ligji. Pajtoa me dhunë me konstatimin tuaj edhe se këtu në Republikën e Macedonisë shumë ngjarje, dhe me thonë, shumë ngjarje të rënda nuk janë zbatë. Shumë, mund të fillojmë nga bit pazari, nga struga me armët në strugë, nga ngjarjet e Gostivarit, Brodeci, dhe me thonë, Kumanova, vazhdojnë enda të situatët, rasti Mostra, shpresojmë në zbardjen e këti rasti, pasi ishte një rast shumë i rëndë. Si e komentoni vizitën e ardhjes së ndihmës sekretarit Amerikan? Po, në bas të gjitha përpjekjeve të ndryshme që i bëjnë faktorin ndërkombëtar, unë e besoj edhe ardhja e ndihmës sekretarit Amerikan, ishte gjithashtu në këtë kontekst, a erdi që të ndihmojnë në gjithë këtë procesin, problemet të cilët ne vetë i bëjmë, përderisa nuk mundohemi të zgjedhim vetë, do vinë edhe nga jashtë, do vinë edhe faktori jashtëm. Mendoj se... Çfarë sinjali dha i për politikën? Dha sinjal të fortë se majoranca e re e krijuar ka për krahjen e gjithë faktorit ndërkombëtar, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe deri në Unionin Evropian. Edhe me këtë përkraje, unë besoj se u dha një sinjal të fortë të gjitha subjekteve politike, të cilat duhet të kuptojnë më se edhe ky vend nuk duhet, edhe nuk mund të lehet pas dore, dhe se edhe në këtë vend një ditë do vi dhe do pushtoj drejtësia edhe demokracia. Edhe ki popull meriton më ndryshe, edhe mendoj se shteren më mjetet e zotit Gurevski, mënyrën ose mundësit që ai ka për momentin të shkoj të bëjë obstrukcione në gjdo mënyrë të mundshëm, po besoj se momenti i ditës së ejte është një ndër hapat cilët përshpejtojnë këtë proces. Edhe pse ishte i përgjakshëm. Edhe pse ishte, për fat të keq, edhe pse ishte i përgjakshëm. A mendoni se, dhe më thonë, ajo përgjakja mbaroj me të njëjtën, apo mund të ketë vazhdimësi? Ato do tentojnë, edhe se duket një gjë e tillë, do mundohen, do tentojnë një përgjakshmëri të tillë të vazhdojnë, po këto një skenare nuk është kjo i pari skenar, atë që përmendat ju edhe Kumanova është njësoj njëti skenar. Mundohet një tajf, një grup vagabondësh që janë pjesë përbërse kësaj vëmërose, cila shkatru gjithë shka në shtetë, shkatroj demokracinë, shkatroj lirinë të shprehurit, futi kontrol në media, gjithë shka edhe përgjimet të cilat i bëri,
jo rastësisht arriti në gjithë këtë forcë të madhe ta krijoje rreth vetes, edhe njerëzit kishin frikë edhe të shprehen. Pra e gjithë kjo situatë dihet se një ditë do ketë, çdo diktaturë në botë ka ra, edhe kjo do bjerë. Duhet jemi vetëm gjakftot, do mundohemi të përmbahemi, do të përmbahemi në njëherë në mes veti, në si shqiptar, po do të përmbahemi gjithashtu për shkak situatës të tillë, për shkak se e keqja më e madhe është vëmëro do po më ne. Të njëjtën ne do të përcjellim bashkë. Pastaj kemi edhe do këqija të vogla, të cilët kanë qenë pjesë përbërëse të qeverisjes së drejtueshme, po besoj se sikush do të jetë edhe do dalë para ligjit, edhe do përgjigjet. Gjorgj Ivanov në fakt ndryshoi qëndrimin e tij pas ardhjes së vendos ndihmës sekretarit amerikan për Europë dhe Eurazi. Se pikrisht ndryshoi këtë qëndrim, pra mendoni se politika amerikane dallon nga ajo e Bashkimit Evropian pasi me ardhin e tre deputetëve presidenti i shtetit nuk pranoi edhe takim me ta po, dhe i drejtoi te protestues. Po ashtu është. Edhe unë pajtohem me këtë konstatimin tuaj se gjithmonë vizitat e amerikanëve dallojnë prej vizitave të Unionit Evropian, të Bashkimit Evropian, për shkak se këta të gjithmonë kanë qenë më tepër, më serios në qasjen, në rajon, të jenë më prezent, edhe influenca tyre është më direkte, edhe jo rastisht ndodhi që kryetari të ndroje, njërë për njërë thonte që nuk kemi nevojnë për ndihmë nga jashtë, për shkak se problemet janë tona, nuk kanë çka të përzihen, pastaj mbasi erdhi ndihmë sekretari, ndroj mendimin, thare do kërkojmë ndihmë, po do kërkojmë garanca, pastaj edhe prej vetë koalicionit, po koalicionit, prej zajevit, se nuk do të vijë në pyetje uniteti, po aspekti unitar i shtetit, e kështu me radhë. Kështu që ishte diçka e pritur, vetëm ishte koha se kur do të lëshojnë, se e drejta është në anën tjetër. Më vjen keq ato në anën e gabuar dhe kështu që pa tjetër të përfundojnë. Atërpjetje e fundit, cili ka qenë roli i LRPDSH-s apo i Aleancës për Shqiptarët pasi funksiononi si koalicion në gjithë këto ngjarje dhe cili do jetë pas këtyre ngjarjeve? Po, ne, si gjithmonë, kur ja nisëm edhe haprimin, jemi mundu të jemi konstruktiv. Jemi mundu konstruktiv në aspektin si në lokal, ku unë jam këtu, po si në aspektin edhe të kryetarit, si ku gjithmonë kemi shpreh nga dishmëri që t'jemi bashk, kundrejt kësaj situate që na u shfaq, që na erdhi. Ne të gjithë jemi fajtor paka shumë për situatën që na ndodh. Asë njëherë një keqë nuk i vjen njerëjut nëse nuk e kërkon. Pra, ne jemi dëshmitar se periudhen që kaloi nga qeverisja, të drejtën VMRO dhe BDI, gjithë qka që përjetuam ne si shoqëri e Republikës së Maqedonisë, e posaçërisë në shqiptar, ishtë koha që vërtet të ndërpritet mënira e këti funksionaliteti të brisht, të pa logaridhënje, pa përgjithsi, kështu që ne kemi plot njerës, nuk do thotë se ne i kemi të gjitha në partijin apo në televizion tonë, në subjektin tonë, po kemi të gjemë shqiptar anën katë botës të aftë për punë të cilët ne do duhet të regulojmë bashkarisht në vendin tonë, që të nëzjerim këtë populatë, fëmijët tanë, ardhëmërinë e fëmijëve tanë, të nëzjerim një dritë ku të gjithë do të jemi të lumtur dhe do kemi shpresë për një jetë më normale. Pra me pak fjalë, roli i LRPDSH-s do jetë politikë bërja ndryshe nga ta që kanë bërë VMRO dhe BDI-ja? Sigurisht, pikërisht atë që duhet të them. Politikë bërja pa tjetër të ndryshoj. Kjo politikë që nuk i ngjan politikës, kjo politikë nuk bëhet në vendet evropiane, kjo politikë nuk bëhet në vendet, ka pak moral, ka pakës dertë për populatën, përshkak se ajo populatë, më vjen keqë, dikrerët e partive politike të deri sot i kemi votu, kanë qenë shqiptarë flasë, kanë qenë më të pa disciplinuarit në kuvendin e Republikës Maqedonisë. Mund t'i merë një rekordet, ato kanë qenë
deputetët të cilët më së pakti kanë marrë pjesë në seancat. As pak. Ose as pak, më falë, pse duhet votohen? Ose pse duhet kërkojnë votën që duhet të përfaqësojnë popullatën atje? Nëse ti ke marrë të drejtën që të shkosh, do të jesh atje ku duhet. Prandaj, njerëzit të cilët ne në të armën do t'i gjejmë, pa tjetër do t'japin llogaridhënie. Ne do t'ua kërkojmë, nuk do të lëmë që populli ta kërkojë. Pra në këtë pikë dallon Zjadin Sela. Në këtë pikë dallon Zjadin Sela. Të nderuar faleminderit që ishe prezant në Absolutat të Televizionit Toskan. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte gjitha për këtë emision, deri në emisionin e ardhshëm, mirëmëngjes.